Një tjetër humbje madhe ndahet nga jeta profesori njohur i Universitetit të Tiranës. Pedagogu i njohur Adem Ezini shndar nga jeta ditën e sotme. Lajmin e ka dhënë pedagogja e Fakultetit të Historisë Eva Hysenaj me anë të një postimi në Facebook. Por kush ishte Mezini? Mezini prej 10 vitesh ka dhënë mësim në Fakultetin e Histori Filologjik për studentët e historisë dhe gazetarisë. Ai ishte një njohës shumë i mirë i historisë së Bashkimit Sovjetik dhe më pas Rusisë, për të cilët ka shkruar dhe shumë libra dhe artikuj. Mezini kishte vite që ishte në pension, por edhe gjatë kësaj kohe ai ka vazhduar të mbajë kontaktet me studentët dhe pedagogët e fakultetit. Ikja e tij është një humbje për shkencën dhe historisë në Shqipëri.